që nga pluralizmi në Macedoni është kryuar një praktike dhe vjuar që politika të keqë përdorin pozitat e tyre që të avancojnë në plan individual duke marë grada shkencore, gjë që paracet një antivler që mirë mbahën nga politika të vlerësojnë analistët. Rasti i fundit është me politikanët Antonio Miloshovski, Ivica Koneski dhe Ermira Mehmeti, të cilët duke qenë ende bartës të funksioneve publike, kanë kaluar pjesën me shkrim të provimit për noter. Bashkim Bakiu dhe Gjenis Sulimani thonë se politikanët duhet të kemë parasysh se funksioni i tyre është një funksion fisnik, i cili nuk duhet të shihet si mundësi për të arritur qëllime tjera pas ndërprerjes së karrierës politike. Në momentin që devijon dhe shërbimi për të mirën e përgjithshme shkon në shërbimin dhe plëcimin e ambicjeve vetanake, atëherë kë degradim ndaj popullit lërsohet me gradimin profesional të politikanit si politikan. Politikanit në përgjithësi më tepër duhet të thelohen në veprimtarin e tyre për të shërbyer dhe për të bërë punë në të mirën e përgjithshme, se sa t'i kushtojnë kujdes gradimeve vetanake dhe ambicjeve që nuk shkojnë në të mirën e përgjëshme, sidomos në këto momente kur kemi një degradim dhe një nënqmim të popullit. Ndërko, analisti bashkim Bakiu vlerëson se politika politikanat diskriminojnë masat a politike dhe i dëshporojnë masat intelektuale dhe profesionale. Politika fatkesi shifët si mundësi njerë edhe për të, për të arritur qëllimet e tira të profesionalizimit edhe për të arritur mundësi për të, të kryuar një vend të sigur tjetër. Tani në këto raste ne kemi parë situatat të tila ku edhe njerës të cilët kushtimish mund të thëllët se janë jo profesional, me gjithat arrinë tituj të ndryshëm shkencor dhe profesional, me gjithat nuk përjashtohet se disa edhe prej kanë aftësin dhe kapacitetin, me gjithat i vendosë në pozicion të disfavorshëm Një shtres krisisht qeter e cila po ashtu ka kapacitet. Analiste gjithashtu shpashin shqecimet për shkelje të ligjeve të macironiz dhe konflikte interesesh, kur paralelisht në banë disa funksione duke përfshirë këtu funksione politike dhe profesionale, pasi disa nga deputetet një kohësisht janë edhe profesor universitar.